situatat e tjera gjeopolitike në cilet ne po jetojmë këto 2 vite, mund të themi që ajo që duhet të përqendrohet dhe ku duhet të përqendrohet Kosova sot është pa diskutim konsolidimi i brendshëm i shtetësisë së Kosovës. Viti i kaluar ka qenë një vit shumë i humbur dhe ka patur një ngërsh të madh politik dhe institucional dhe sigurisht që Kosova sot nuk e ka luksin që të merret me politika të brendshme dhe të menaxhojë këto krizat institucionale dhe politike për sigurisht interesa të vogla partjake, por duhet të kemi një konsolidim të brendshëm politik, partjak, mediatik, diplomatik përballë të gjitha këtyre situatave të panjohura qoftë gjeopolitike, por sigurisht që kanë në fokus interesin më të lartë që është interesi i sovranitetit dhe i shtetësisë dhe i konsolidimit të Kosovës sigurisht në raportin ndërkombëtar. Ndaj alternativa kryesore për mua është forcimi i brendshëm i shtetësisë së Kosovës, pa diskutim, që do doja shumë realisht që të kemi edhe një lloj konsolidimi, ndoshta i krijimin e një rrethi më të gjerë diplomatik dhe mediatik lubues për Kosovën. Gjithashtu në raportet në marrëdhëniet me jashtë, faktikisht duhet thënë dhe duhet përshëndetur që ka bërë një punë të mirë Kosova vitet të fundit, edhe nëpërmjet përfaqësimit të presidentes së Kosovës, e cila ka qenë për mua një krah shumë i fortë sa i përket politikës së jashtme të Kosovës dhe ka konsoliduar atë në përballë ndërkombëtarëve, megjithatë është shumë e rëndësishme që sikundër faktikisht Serbia ka një grup, një lobim shumë të madh diplomatik, mediatik jashtë Serbisë, sigurisht që duhet edhe Kosova të mund të ecë në këtë rrugë, që të mund të forcojë pa diskutim të gjitha mundësitë e saj diplomatike për të folur gjithmonë për Kosovën, qoftë në ranget më të larta ndërkombëtare, pra në OKB, në gjykatën ndërkombëtare, në Këshillin e Europës, pra ne duhet mos të harrojmë në asnjë moment për të folur për Kosovën dhe për interesin e saj nëpër botë. E qartë, zënë do ta për të kaluar tek një tjetër çështje, ministri i jashtëm i Rusisë Sergej Lavrov ka thënë se Moska është duke komunikuar me Shtetet e Bashkuara lidhur me Ballkanin dhe se është e gatshëm ndërkaish të zhvillojë ato kontakte. Cili është sinjali politik tashmë që po dërgon Moska përmes deklaratës së Lavrov dhe a ka më shumë hapësirë komunikimi me SBA-n se sa më BE-n sa i përket Ballkanit? Jemi një moment deciziv ndërkombëtar gjeopolitik në fakt dhe sigurisht duhet të themi që përballë disa situatave gjithmonë unë e them që të mëdhejt dhe shtetet të mëdha merren vesh me njëri tjetrin, përpos atyre devizave që mediatikisht apo publikisht duken pa diskutim që ka kanale të hapura komunikimi diplomatike ndërmjet Rusisë dhe SBA-s, sidomos në këtë situatë ku tashmë po duket se po afrohen interesat e tyre gjeopolitike. Që nga takimi i Alaskës, si takim historik ndërmjet presidentit Trump dhe presidentit rus Vladimir Putin, duket që ka ndryshuar gjithë kjo qasja gjeopolitike e SBA-s ndaj Rusisë dhe në këtë kësaj them që sigurisht që edhe Ballkani, pa diskutim Kosova është një pikë nevralgjike që në një të ardhme të afërt, mendoj do të jetë në tryezë, të jetë një pikë diskutimi ndërmjet Rusisë dhe SBA-s. Sigurisht që Ballkani është një zonë shumë e rëndësishme, edhe ka qenë gjithmonë gati një kryqëzim ndërmjet lindjes dhe perëndimit, por edhe përballë kësaj situate që kemi, duke qenë se Rusia është një mbështetëse e historike e Serbisë, por njëkohësisht e shikon Kosovën edhe si një rast sui generis, e cila shpeshherë ka përdorur edhe për interesat e saj diplomatike, sa i përket të gjitha angazhimit të saj ushtarak apo pretendimet të saj ndaj Ukrainës, shpeshherë është përmendur Kosova nga Rusia dhe pa diskutim që unë e shikoj edhe si një pikë që do diskutohet Kosova dhe Ballkani mes SBA-s dhe Rusisë. Megjithatë, duke vijuar nga ato që thashëm më përpara, është shumë e rëndësishme që Kosova të ketë një konsolidim të brendshëm dhe të jashtëm përballë të gjitha këtyre zhvillimeve gjeopolitike që
mund që përpos faktit që ne sigurisht kemi një marrëdhënie strategjike, një partner strategjik me SBA-t, ne nuk e dim se si do të jenë interesat e tyre përballë Rusisë. Kështu që në këtë moment ne duhet të jemi shumë të fortë dhe të konsoliduar në politikën tonë të brendshme dhe të jashtme përballë këtyre zhvillimeve gjeopolitike që po na vinë. Ndërkaq zonja Duda, sa reale i shihni kontaktet mes Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin dhe nga ana tjetra mund të çojnë ato në ndonjë marrëveshje ose kompromis të heshtur mbi Bosnjë Hercegovinën, Serbinë apo Kosovën, apo kemi të bëjmë vetëm me një diplomaci taktike pa prodhuar kështu rezultate konkrete? Unë mendoj në këtë moment faktikisht situatat e gjeopolitike na kanë treguar që duket sikur janë zhbërë shumë aleanca të vjetra dhe po krijohen disa standarde të reja. Në farë mënyrë në tavolinë kemi gjithçka. Pra duket sikur është shpërfaqur dhe është hapur harta e botës dhe të gjithë po vendosin pikat e tyre të interesat, qofshin këto interesa gjeopolitike, por pa diskutim gjeostrategjike dhe gjeoekonomike. Në këtë situatë sigurisht që ka komunikim dhe unë besoj që ka komunikim ndërmjet SBA-s dhe Rusisë, si dy vende që kanë një rol të padiskutueshëm në rol global dhe duke marrë parasysh që sot jemi tashmë në vitin e 4 të luftës së Rusisë në Ukrainë, mendoj që zgjidhja e Ukrainës do të ndikojë dhe ka të bëjë dhe ndoshta Rusia dëshiron që ta paralelizoj edhe me situatën e Kosovës, sepse ajo shpesh herë ka përmendur jo vetëm gjatë këtyre viteve, por le të themi dekadën e fundit Kosova ka qenë si një rast sui generis për ta, duke krahasuar shpesh herë me interesat e tyre në Ukrainë. Ndaj mund të them që Kosova, Bosnia-Hercegovina do të jenë si dy pika nevralgjike, delikate në Ballkan, do të jenë pjesë e diskutimeve të ndoshta jo në një afat besoj që është një afat të shkurtër që të mund të diskutohet ndërmjet këtyre dy fuqive të mëdha. Por gjithsesi ne na ngroh fakti që ka patur një lëvizje shumë të rëndësishme nga Kongresi Amerikan dhe nga SBA në dhjetorin në vitet e kaluar, që krijoi një klauzol të rëndësishme ku pikat kryesore ishte mos prekja dhe mos cenimi i territorit apo mos ravijizimi i kufive ekzistues të shtetit të Kosovës. Dhe kjo gjë mua më ngroh të paktën për vetë faktin që them se sigurisht ndoshta do mund kemi disa lëshime për një zgjidhje afatgjatë të qëndrueshme për stabilitetin e Kosovës apo për stabilitetin e Ballkanit, por është e rëndësishme që të mos ketë lëvizje, cënim apo ravizim të kufive të Kosovës. E qartë, zonja Duda, ndërkaq janë të pëzuara për lajmërimet e udhëheqësve të Kosovës pra për rrezikun e destabilizimit nga i gjithë ndikimi rus, dhe çfarë forme konkrete ndërkaq mund të marrë ky ndikim, pra bëhet fjalë këtu për presione politike, dezinformime, nxitje tensionesh etnike apo ndoshta edhe skenar sigurie? Po shikoni, faktikisht shembulli kryesor është i këtyre që nga viti 2023 e deri tani, që kemi parë një reprezalje të madhe nga pala serbe ndaj Kosovës, pra me një luftë hibride të mirëfillt që përfshin dezinformim, përfshin veprime ushtarake të cënueshme ndaj suverenitetit të Kosovës, pa diskutim të gjithë këtë lobim ndërkombëtar që bën Serbia dhe i ka shpallët e ngrohta ndoshta përveç faktin që ka edhe këtë interesin dhe mbështetjen e Rusisë. Rusia deri tani për shkak të lidhjeve të saj historike, por edhe fetare, religjioze me Serbinë, sigurisht që por edhe ekonomike, pa diskutim, i intereson që ta ketë se ka një këmbë në Ballkan Rusia nëpërmjet Serbisë. Megjithatë, nuk mund të themi që kemi një ndikim shumë më të madh se sa ka patur ndoshta më përpara Rusia në Ballkan. Sot ajo ka në fokus dhe vëmendje sigurisht interesat e saj të sigurisë që janë po rreth kufive të saj, siç është në rastin e Ukrainës, pra në këtë konflikt që ekziston në vitin e saj të 4. Megjithatë, unë nëse do të mund të lidhja këtë angazhim apo interes të Rusisë në Ballkan apo ndaj Serbisë, është për vetë faktin që dëshiron të bëje, pra siç thashë më parë, një lloj
paralelizimi me shtetësinë dhe sovranitetin që ka fituar Kosova në vitin 2008 pra me pavarësinë e saj. Gjithashtu ndoshta kërkon Rusia që të krijojë një lloj autonomie në rajonin e Donbasit në Ukrainë. Dhe përmbi të gjitha në këtë situatë, pra në këtë hartën e botës që duket që është shtrirë në tavolinë me disë shteteve dhe fuqive të mëdha, mendoj që Kosova